Deputetja e qarkut të Vlorës nga radhët e Partisë Socialiste Zamira Sinaj depozitoi në Kuvendin e Shqipërisë projektligjin për një shtesë në ligjin për porte turistike në Republikën e Shqipërisë, një nismë e cila tashmë është miratuar edhe nga Kuvendi i Shqipërisë. Ndryshimet e reja ligjore pritet sillin një tjetër qasje në mënyrën se si ndërtohen dhe operojnë porte turistike në vend, një sektor që vitet e fundit ka marrë një rëndësi të veçantë për ekonominë, turizmin dhe zhvillimin e vijës bregdetare. Në thelb të kësaj nisme qëndron ndryshimi i procedurës për ndërtimin e porteve turistike. Ligji ekzistues parashikon që ndërtimi i porteve turistike të realizohej përmes procedurës së koncesionit, një proces i cili kërkonte kalimin e disa hallkave administrative dhe konkurruese. Me ndryshimet e reja të propozuara dhe tashmë të miratuara, investitorët që gëzojnë statusin e investitorit strategjik nuk do të jenë më të detyruar të nënshtrohen kësaj procedure. Sipas deputetes Sinaj, kjo ndryrë ligjore synon harmonizimin e dy ligjeve të rëndësishme, ati për porte turistike dhe ligjit për investimet strategjike. Në një intervistë për televizionin 6+1 Vlora, deputetja theksoi se ndryshimet janë një hap pozitiv për zhvillimin ekonomik dhe turistik të vendit, duke krijuar më shumë lehtësi për investitorët vendase të huaj që duan të investojnë në bregdetin shqiptar. Do të jetë një nisëm jashtëzakonisht pozitive për zhvillimin e turizmit, sidomos në rajonet bregdetare, po ashtu do të ndikojë pozitivisht në afrimin e investitorëve të huaj, pasi ajo si nisëm thjesht bëri harmonizimin e dy ligjeve, atë të porteve turistike dhe atë të investimeve strategjike. Pra thjesht shmangëm një procedurë që mbivendosej dhe krijonte pasiguri juridike dhe vonesa për investitorët e huaj dhe vendas që janë të fokusuar në sektorët e turizmit në vendin tonë. Është shumë e rëndësishme të theksojmë sot që në Shqipëri mungojnë marinat e jateve si dhe portet turistike, madje mungesa dhe një vend ankorimi të thjesht shpesh është kthyer në burim aksidenti për shumë turist në breg të detit. Dhe është shumë e rëndësishme që kjo nisëm të implementohet me seriozitet nga gjithë ata investitorë që do të përfitojnë nga ky ligj. Sipas deputetes Sinaj, Shqipëria ka potencial të madh në sektorin detar dhe turistik, ndërsa procedurat e zgjatura burokratike shpesh janë kthyer në pengesë për realizimin e projekteve të mëdha. Për këtë arsye, nisma synon të krijojë një klimë të favorshme investimesh, duke tërhequr kapital të huaj dhe duke nxitur zhvillimin e infrastrukturës turistike moderne përgjatë vijës bregdetare. Do të sjellë rritje ekonomike, do të hapen sa më shumë vend pune, do të kemi një zinxhir ekonomik të gjithë linjës si të transportit, si të hotelerisë, si të restoranteve, pra do të rritet në fund të ditës mirëqenia e qytetarëve të Vlorës. Deputetja Sinaj argumentoi se ndryshimet nuk cënojnë interesin publik, por përkundrazi krijojnë një kuadër më të qartë dhe më efikas për realizimin e projekteve strategjike. Gjithashtu, projektet e reja pritet të sjellin rritje të numrit të turistëve që zgjedhin Shqipërinë si destinacion detar, në një kohë kur turizmi po konsiderohet një nga motorët kryesorë të ekonomisë shqiptare. Ndryshimet në ligjin për porte turistike pritet të kenë ndikim afatgjatë në mënyrën se si do të zhvillohet bregdeti shqiptar në vitet e ardhshme.